100 vitet e themelimit të komunitetit musliman shqiptar dhe e krijimit të Myftinisë së Pukës u festuan në mënyrë të veçantë. Myftinia e Pukës organizoi një takim ku fillimisht u shfaq një dokumentar me figura të spikatura që kontribuan në përhapjen e besimit duke vlerësuar edhe me certifikata mirënjohje. Në ceremoninë zyrtare, Myftiu i Pukës, Imam Gëzim Kopani, dha urimin e tij në këtë vit jubile. Me qenë se është 100 vjetor i themelimit të komunitetit të musliman Shqipërisë dhe të Myftinisë Pukë, urojmë që 100 vjetore të shumta të zbresh të presim të zbashku të gjithë dhe uroj që zbashku për mirë, për gëzime, për paqe, dashuri, inshallah bashkohemi çdo herë. Të pranishëm në ceremoni ishin edhe kryetari i komunitetit musliman të Shqipërisë Bujar Spahiu si dhe myftinit e Shkodrës, Vorës, Gjakovës dhe Prizrenit. Kam nderin dhe kënaqësinë që në emër të komunitetit musliman të Shqipërisë t'ju përcjell mesazhet më të ngrohta, më të mira ju që ndodhini këtu, gjithë qytetarëve të Pukës. Është një kënaqësi shumë e madhe me u bashku sot në këtë tubim të begat, me përhajru njëni tjetrin, të gjithë jemi bashku edhe në prag të këtij muaji të madhnushëm të Ramazanit, por rëndësishme është se kur bashkunohemi edhe shtrim dorën e komunikimit dhe dashamirësisë me njëni tjetrin, pa tjetër që bëjmë gjana të mira edhe gjana të dobishme. Edhe lutim në këtë prag Ramazani për bekimet e Zotit edhe mëshirën e ti për ju, për familjen tuj. Në këtë ditë të kujtojmë punën, angazhimin dhe sakrificën e bijve dhe bija më të shtetë të besimit islam. Në emën e Myftiut të Republikës së Kosovës dhe timit, gëzuar 100 vjetori i komunitetit musliman të Shqipërisë. Edhe shumë vite tjera të presim gjithë së bashku ju këtu në Shqipëri e ne në Kosovë, të bashkuar inshallah në një të ardhme të afërt. Gjatë aktivitetit u shpërndan edhe disa certifikata mirënjohje. Nipi i tij Arjan Naipi tha se figura Xhemal Naipit është lënë në harres nga historianët. Jena shumë të nderuar që po nxjerrni në pa figurat dhe po i rikujtoni figurat që kanë dhënë kontribut për komunitetin musliman, por edhe për formimin e shtetit shqiptar. Që me keqardhje thamun, si pasar si ti, është lanë bajagi në harres, sidomos nga historian që dasht me dali fije në pa veprimtaria ti që ka lanë për formimin e shtetit shqiptar. Mes atyre që ndëruan me certifikata nga Myftinia e Pukës është edhe Kisha Katolike e Pukës. Nuk do të kishim bashkëpunëtarjet që kemi, nuk do të kishim bashkëjetesën që kemi, sepse pa dashurinë që vjen prej Zotit dhe pa e mbjellë këtë dashuri përfaqësues të klerit, besimtarët marrin orientime të ndryshme. Merita i takon Zotit dhe i takon klerit që e ka përcjell dashurinë e Zotit tek besimtarët. Mirënjohje të gjithëve dhe urime pafund. Ky përvjetor jubile bëri bashkë dhjetues të myftinive jo vetëm të Shqipërisë, por edhe Kosovës, të cilët u lutën për çdo familje në prag të muajit të shenjtë të Ramazanit.